Kabineti i ri qeveritar Spartak Njela flet me emra dhe plas deklaratën e fort. Ja si eliminoi Rama rivalin e ti në Partin Socialiste. Ishte kandidat për kryeministër. Kabineti i ri qeveritar Rama 3 i përbër në masë ndërmuese nga femrat kanë gjallur mjaft diskutime. Një koment ka ardhur dhe nga avokati Spartak Njela, cili shprehet se pjesa më e madhe e qeverisë janë anonim dhe të panjohur. Përveç Ulsi Manjës nuk njoh njëri në qeveri. Është prehur Njela teksa akuzoi Ramën se eliminoi rivalet e tij politik. Përveç Ramës në Partinë Socialiste, sipas Njelës, kandidat për kryeministër ka qenë edhe Arben Malej, të cilin Rama eliminoi duke nxjerrë jashtë loje. Rama eliminoi Malen, që njihte tregun që ishte themelues i Partisë Socialiste, prandaj hoqi se kishte rival për kryeministër, është prehur Njela.